Shoqata Josif Bagheri ka mbajtur tribunën në shqiptarët përballë Evropës, konflikti mes identiteteve, e cila u realizua në sallën e komunës së Tetovës. Tribuna ishte përbërë nga paneli me lirues që shqyrtuan temën e tribunës sipas këndvështrimit të pavarur dhe individual. Tribuna tani është duke u majtur që t'i sharoj disa probleme, t'i sharoj disa punë, se në Maqedoni nuk janë vetëm shqiptarët me përkatësi muslimane, ka edhe bektashian, ka edhe ortodok, ka edhe katolik. Edhe këta shqiptarë duhet plotësisht, këtyre shqiptarëve plotësisht duhet ju mbrohet e drejta e tyre. Dhe për këtë shkak lusim edhe institucionet e tjera shtetërore, edhe institucionet e pavarura që të na bashkangjiten dhe që të na ndihmojnë sado pak që ne të japim frytet e para. Qëllimi i tribunës është që të informoj publikun me të dhëna rreth diskursit e të qenit shqiptar dhe njëkohësisht evropian, të sensibilizoj mendimin e bashkëndërtimit të identitetit shqiptar dhe të harmonisë mes komuniteteve të ndryshme fetare që praktikojnë nga populli shqiptar. Diskutim mbi kursin e orientimit dhe proceseve politike që duhet të mbështet populli shqiptar. Lëshmëria fetare në këndvështrim pozitiv përballë Evropës, friga e humbjes së identitetit etnik në një union identitetesh si Bashkimi Evropian e të tjerë. Se si ne shqiptarët mund të arrim të gjejmë vetveten, të rikthehemi aty ku në fakt na e ka dhënë Zoti që të jemi, të përpiqemi të parafrohemi, të bashkëpunojmë, të përkrahim njëri tjetrin dhe të shohim se sa afër Evropës mund të jemi. E ripërsëris, askush mos mendoj që shqiptarët përbrenda Evropës nuk do bashkohen. Ne do bashkohemi përbrenda Evropës dhe shqiptarët nuk do jenë kurrë të vegjël, siç në fakt na lanë nga konferenca e Londrës, po do jenë shumë të mëdhenj. Tema e debatit sotëm duhet thënë që është një temë shumë e gjerë që nuk mund disa orë edhe ndoshta janë të pamjaftueshme, pasi përfshin një fushë shumë të gjerë. Për të njëjtën temë unë më kanë thritur pikërisht sepse kam shkruar një libër mbi raportet e shqiptarëve si kom dhe Europës. Dhe vërtet është një temë shumë e gjerë që në një orë, dy orë apo tre orë janë pamjaftueshme. Megjithatë, shpresojmë që diçka nga ato që duan thënë do mundemi t'i themi, edhe më tepër një shkëmbim idesh mbi këtë çështje që në këtë çështje që përcakton në të ardhmen e shqiptarëve si komb. Në këtë tribun morën pjesë edhe shqiptar ortodoks të rekës, të cilët të kanë prezentuar metodat dhe mënyrat e asimilimit të tyre ndër vite. Unë jam të duari, të dorë prifti, bëjem në të mrapa i kanë druet si kush ka arë, thomi, kër kanë arë sërbet i kanë bëtë pirtalaret Popovic, Bulgaret Popov, këto Popovski, adhe si cila ajë rezhim shtetë si ka arë, mas fejës, thomi, njerëzit i kanë vunë mas propagande, i kanë vunë atë intereset e veta, thomi, në gjithë poplin rekas, thomi, i kanë deklaru, s'fal shteti ka ardhë, si ku konvenua të tyne, se jonë, thomi, sërbet kur kanë, thot, mas fe pëse në ortodoks, kanë thonë se jonë bësër, kur kanë alë bulgarët, jonë bulgarë, kur erë në topë Macedonët, slavë Macedonët, thonë jonë Macedonë, ama ne mundu jemi Macedonë, ama pi aty një Macedonë edhe antiket, moqme, nuk slavë Macedonë. Shoqata Josif Bagheri u themelua në nëntor të vitit 2010 me rastin e 120 vjetorit të lindjes së rilindësit shqiptar Josif Bagheri, që padrejtisht u dënua me hares. Projekti i radhës së kësaj shoqate do qëtë ndërtimi shtëpisë Josif Bagherit për të shëndruar atë në një muzeu.